Andi Shehu është një nga personazhet më të komentuara të përputhen. Andi u komentua shumë për lidhjen e tij me Melisën jashtë programit të dashurisë përputhen. Por që lidhja e tyre nuk zgjati shumë dhe ata i dhan fund. Bëni subscribe kanalin Biz Shorts për më të rejat rrëth showbizit vendor. Ndarja e tij me Melisën dhe deklaratat polemike kundrejt njëri tjetrit kanë shkaktuar jo pak zhurm në rrjet. Së fundmi, ish konkurenti i emisionit Përputhen Andi ka publikuar një foto në Instagram ku dukej dora e një vajze misterioze. Edhe pse nuk ka konfirmuar detajet të mëtejshme, ky gest është interpretuar nga rrjeti si një romantë e re për të. Nga ana tjetër, edhe Melisa është përfolur për një lidhje të re, teksa u shfas krah një mashkulli misterios së fundmi.